Përshëndetje, përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët në Syri Keq edhe për ditën e sotme, sapo ka startuar edhe për sot programi i radhës këtu në Syri TV. Në fakt jam përgatitur që t'ju kënaq juve, po edhe të kënaqen edhe vet në fakt se duhet që të kënaqemi neve që bëjmë televizion si fillim, pastaj t'ju transmetojmë edhe juve natyralisht në shtëpitë tuaja. Sot kam i të ftuar shumë speciale, në fakt që jo vetëm e dua shumë edhe jo vetëm që më kanë ndihmuar mua shumë që të jem këtu që jam sot televizivisht, po nga ana tjetër është prezantuese shumë e dashur për gjithë ju që shikoni televizor. Elona Duro është nga ata njerëz që kur del televizor dhe këtë vështirë shumë ta heqësh nga i kanal. Po nga ana tjetër, së fundmi është bërë supermarkete e suksesshme, është mami e suksesshme, është bashkëshorte e suksesshme dhe më tha që nuk kanë ngrënë asnjë gjë këtë fund vit. Kështu që do të thyes pak krasir të mos hash fare në fund vit. Gjithëdia Elona. U takova një shoqe sot në mëngjes dhe më tha: "Jo, e kam mbajtur mirë sa ëmbra gjatë gjithë festave, vetëm kam konsumuar sa vetëm 3 feta baklavaj, thashë në ditë." Jo mi jo, tha, për gjithë festat, thash, çfarë fletmi? Në ditë. Po se unë. Shiko, është çështje kur i thon mindset, është janë festa, i e pushim, mua më koincidoi me periudhën post-Covid, ardha e festave dhe isha kështu, let gëzoj për jetën, let pi për jetën. Po varja ca kileve se do filloj palestrën një të hënë. Të këtij po, viti. Një të hënë. Gjithmonë është ditë hënë, ja të vije hëna. Po? Po se jam bërgati dy të hëna dhe dy herë jam rëzuar, njerë kam këput mish dhe njerë kam ndrydhur këmbën, si kur ta di dhe trupi dhe mëndja ime që atë palestrën, nuk është se kemi fort me qef, po duhet, dhe mos për ne që punojmë në televizion. Ju përshëndes gjithë dhe faleminderit për gjithë prezantimin, sidomos mos për fjalit e fundit, mami dhe bashkëshorte e suksesshme më knaqen jashtë vase shumë. Faleminderit ti që pranove të jesh tek emisioni im sot, Elona, edhe për mua është kënaqësi gjithmonë që të bisedoj me ty, qoftë... E di sa i varje ti në lidhjen time? Unë sa isha njohur me Lorencin, me bashkëshortin, dhe ti vjen në Top Albania Radio për të realizuar një intervistë me mua, një intervistë që i pëlqeu shumë ai, e pëlqeu shumë Vjera, se duhen këto aprovimet kur jam fillim. Pra. Edhe thash, jepi Kelvi, sa herë të mëftosh, po pse s'mftove në studio njëra apo s'ka vend? Jo, më përshu që ti më beti Covidit, që është një qikë me... Ah, është kjo më beti... Po unë e kam kaluar, apo... Me dhumë se kaluar, okay. Pra, ka njërës të tjerë... E dim, më than. pra, po jo e kaluam letë që shirë zotit. Mirë, Elona... Më vjen mirë që gëzosh shëndete dhe je po aq i bukur dhe po aq në formë si gjithmonë. Faleminderit shumë. Tani folet ti, të ka pikturuar Zoti ty dhe familjen tënde. Po lëri këto tani se jemi televizor. E, tani kur krijoi Zoti ty pas ka qenë, lëri këto. Unë që thua ti me gjithë respektin do ta kisha hequr ka ka puçin se. Po qen shumë ai. Jo, erdha në minutë të fundit në shtëpi, mendoja që ndoshta nga punët e tepërta që kam gjatë ditës do ta realizonim intervistën dhe do më gjente diku jashtë. Po thash jo, do të shkoj në shtëpi dhe nuk pata shumë kohë të... Ma më përqenë shumë Elona që ti, më vjen mirë s'ke patur kohë, e para se të është mirë mos kesh kohë të lirë, se i bie që je një njeri që je i zënë dhe je produktiv dhe fiton lek. Nga ana tjetër duke shkaqë bukur kështu se duket sikur festat po vazhdojnë akoma, kështu që më pëlqen kjo pamje që shkon. Faleminderit. Mirë, Elona. Fillojmë, fillojmë, mirë. Mirë, pak njerëzit e din edhe të kam parë për vitesh tashmë që ti je pjesë e medias edhe kam parë ato që ti bën, edhe programet e tua të suksesshme që ti shpesh i ke bërë, qofshin të radios, qofshin të televizionit. Instagrami nga ana tjetër i bën njerëzit, po edhe mua personalisht që të shohim pritshmërinë tënde, dhe të shohim se ç'bën me Tomasin që është një dritë e bukur, po edhe me... Aty jam fokusuar, faleminderit. Jam fokusuar shumë tek e përditshmja se kujti unë, më pëlqen, disa njerës më thojnë, moj syri keq, si shtë quet emisioni, moj kujdes moj nga kjo syri keq, se duke ekspozuar kaj shumë, kujti unë shtëpin, jetën bashortore, mëmsin, ka dhe njerës që ndoshta nuk të shojnë, se zdua të them të këqin, po ndoshta nuk të shojnë me atë qefin edhe me atë bon sensin. Je supersticioze? Po problemi tyre, uroj. Je supersticioze? Nuk besoj. E dëgjoj kaq shumë këtë syri keq, sa edhe nëse ti nuk je fillon e bëhesh. Kam filluar tani të përgjigjem, për shembull, më thotë vjera ime që jeton në Itali, "Moj, mos e nxirr djalin e shumë se syri keq." E pra, po çka ka gjetur Kiara Ferrari një bukurie është? Tamam, kur thua. Ja duke si bukurie shqiptar. Po bjose çka ka gjetur? Edhe ajo publikon fëmijët. Mos e paçim kismet o Zot na dhën të shëndet. Mirë, Elona, përpos familjes, ti se fundmi u bëca kohë në fakt që drejton në një gjendje estetike që unë për efekt reklamës pa thënë emrin sot, se ti nuk e ke lekë. Po gjithsesi ajo njerëz. Po ti thuaj se ti jam brapa lekut. Po jo, aman se e bëjmë dealin këtu në kamerë. Ma prit faturën. E pra nuk është mirë, jo. Gjithsesi. Unë jam aq e mirë sa mund ta kisha bërë intervistën edhe nga qendra estetike edhe
të dilte logo aty mbrapa, po zgjodha murin e shtëpisë. Po gjithë njerëzit që ndjekin mund të bëjnë një gjë shpejt në Instagram për të parë se cilat janë qendrat estetike që Elona drejton, edhe pse jam i sigurt që shumica e din sepse ka bërë bujt madhe në fakt edhe është shikimi shumë i mirë. Është një vend shumë i këndshëm, është një vend shumë nice, edhe un kaloj tani pjesën më të madhe të kohës time aty. E pra pikërisht, po të dohet të pyes pak, domethënë nga ajo gjithërdia e madhe dhe ajo zhurma e madhe e televizionit edhe këtyre mëngjeseve të herta edhe pastaj që shkonin dhe vraponin dhe kapshin kontakte, ti e di më mirë se unë se çdo të bësh televizion. Papritmas ti je sipërmarrëse, je për çepin tënd atje, jam i bindur që ke punë plot, po nuk e di a ke aq shumë stres sa kishin televizion. Mi paralizon çik, si është thjesht për çepin tënd të kesh gjendëndë nga ana tjetër të punosh për dikë tjetër. Mirë e the, për çepin tënd edhe gjën tënde është tjetër gjë, edhe pastaj për çepin dhe pasionin tim se mbetet pasion edhe dashuri e madhe televizioni. Unë i bëj të dyja paralelisht edhe pse për momentin nuk është se kam një program në televizion, se ndoshta jemi mësuar shpesh që kur një prezantues i njerëj i medias nuk është i shfaqur në ekran, duket sikur s'po bën asgjë, po e dim shumë mirë ne që punojmë aty se sa shumë punë ka për të për post kamerave, për post daljes në ekran. Padyshim që mbetet pasion dhe dashuri shumë e madhe për mua. Jam nuk e di, nuk e mendoja ndonjëherë derisa hapa çela këtë biznes, nëse do të bëja ndonjë punë tjetër. Dhe unë mendoj që të gjitha vitet që më kanë shoqëruar në televizion me të bukurën, me të kujdesin ndaj femrës, ndaj vetes, me të qenurit e krehur, e lyer, e rregulluar, pa qime, se kështu është dhe biznesi im. Domethënë, duke qenë kaq e kuruar për herë në programe televizive, rrjedhimisht lindi edhe ideja e këtij biznesi, që në fund të muajit të ardhurat janë shumë të kënaqshme. Për ta përsëritur sërish, unë jam e dashuruar me punën që bëj dhe kam parsore, pa dyshim. Është televizioni, është tani më jonë, ndërsa kam 15 vite që jetoj me të. Është ishte ëndër e madhe dhe është një ëndër e realizuar, do thosha. Të dyja paralelisht pasaj është perfekte, për gjetur kohën për t'i bërë të dyja. Ndoshta unë nuk bëj shumë siç kam pas punuar dikur, që e nisja ditën si shti the, herët në mëngjes me Wake Up-in, pasaj transmitimin Top Albania Radio, pasaj me Vrap në emisionin digital, pasaj pas dite takime dhe intervista të regjistruara për t'i patur në programet në vazhdim. Kam reduktuar disa nga këto gjëra, po të dyja bashkë për ecin mirë paralelisht. Dhe ajo që me sinqeritet them është që nuk do kishte kaq sukses puna dhe biznesi që kam nëse televizioni nuk do më kishte dhënë këtë emrin, këtë mbiemrin, këto njohjet që i kam një mesazh larg dhe ftoj miqt, personazhe të njohur, të cilët rrjedhimisht bëjnë atë reklamën dhe publicitetin për të patur shumë klient pasaj. Kështu që të gjitha këto janë derivate dhe benefite të punës që un kam bërë dhe për këtë jam shumë mirënjohëse televizionit dhe gjithë punëdhënësve atje. Super. Mirë, Elona, nëse do të riktheheshe sërish për të bërë një program, po themi që ndoshta mund të jetë ndryshe nga ata që ke bërë deri më sot. E shikon të afërt këtë gjë apo je fokusuar tani tek në biznesi? Jo, e shikoj. Po parasysh jetojmë një kohë të vështirë televizive, domethënë e them, edhe unë them këtë gjë, them shpesh, televizioni në Shqipëri është bërë domethënë ka probleme. Po nuk besoj se ka ndonjë, nuk është se ka ndonjë fush apo ndonjë gjë tjetër që nuk ka probleme dhe jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën. Po kalojmë një kohë me shumë probleme, gjullurdira pa parashikuara, edhe prandaj gjithnjë më tepër se mi shëndeti këtë kohë. Por për shembull vjet, unë kam hapur biznesin që vjet, unë kam patur një vit maksimalisht të ngarkuar, edhe në televizion, edhe në punën në klinikën time estetike. Po thosha, për shembull vjet unë bëja radio, bëja, realizoja një emision të përditshëm në digital, Tag, që ti ke qenë. Ka qenë i ftuar atje, po, që shumë qenë. Po, dhe Top Talent, ka qenë edicioni i dytë i Top Talent që isha në rolin e jurist. Pra të treja këto më kanë ecur tre punë në televizion, dhe pas dite pasaj gjeja dhe pak kohën për të kthyer në biznes. Ndërsa këtë vit, se jam shumë njëri i balancave, nuk më ka pëlqyer asnjëherë të jem shumë lart, të mos jem as në nivel, ti jam gjithmonë të gjej atë mesin, atë mesataren e art, kur i thon. Këtë vit për shembull kam bërë tjetër balancim. Po mendoj që ti kushtoj shumë kohë duke qenë se s'kam një program televiziv, se unë digital shkoj për ditë dhe kam punët e mia atje, merrem me kanalin My Music duke lidhur kontratat me artistët shqiptarë etj. Po duke qenë se s'kam program televiziv, se
këto kohë kam patur më shumë mundësi për të përqendruar në gjërat personale, qofshin, domethënë familja, fëmia, edhe për biznesin personal dhe besoj se në shtator pasi të vi edhe pak në formë, se tash i pas baklavat dhe të hymë asaj të hënës së palestrës, edhe të jem gati për ekran, me shpresën e madhe që çdo gjë do të na shkojë mirë se kohë e keqe vëlla po jetojmë. Thonë që është mirë bësh plane se duket sikur dikush aty lart po bën shaka, po gjithsesi shëndetin kemi kushtuar. Fix. Mirë, Elona, nëse Tomasi vjen një ditë të bukur, është 17 vjeç, dhe të thotë, mami, unë dua të bëj televizion, më pëlqen shumë televizioni, do të kemi emision timin, do shkoj të aplikoj, do bëj audicione. Çfarë do i thoje? Do e kisha ëndër, ta kishte ai këtë ëndër. Realisht, se unë më ka ndodhur shumë të intervistoj pafundësisht personazhe të njohur, po jo vetëm të njohur, dhe i pyesa do të doje ti që fëmia të kishte profesionin tënd dhe nuk e di pse kanë një lloj, për shembull kam intervistuar balerinë që thonë, jo, është rrugë shumë e vështirë, ose aktor, ose edhe njerëz që punojnë brenda televizionit. Un kam shumë dëshirë që ai të merret me televizion. Jashtëmase shumë dëshirë. Se ndoshta duke parë edhe rrugtimin tim që ka qenë i bukur, i këndshëm, jo me këto vrylla që flitet shumë në televizion, jo me gjëra që kujtojnë të shumtuar ose që nuk shkojnë. Nuk është se ka shkuar çdo gjë vaje, po jo që të mërzitem ose të kem patur momente që them do ta lë këtë punë, kjo punë nuk bën për mua. I kam marrë me shumë sportivitet edhe me shumë s'ka gjë se diçka ndodh për një arsye dhe do një gjë e mirë do të presë dhe në fakt shumë e kam parë gjithmonë, po, e kam parë gjithmonë pozitivisht dhe në fakt kështu më ka ecur, ti je më sinqert. Siri keq. E unë e kapa hundën se gjë tjetër s'ka do të. Po do doja. Do doja shumë që ai zgjidhte çati donte zemra, por televizioni do mpëlqente. Ishte një figurë e njohur, të dilte në ekran edhe unë ta shija, ta ndiqja, ta duar trokicja, ta komplimentoja, ti bëja vërejtje. I them Lorenci të herpasere, do doja të merresh shumë me art ose me sport, në mënyrë që ta ndjek, qoftë indirekt, qoftë edhe për shembull në fillim kur më pyesnin çfarë do doja që të bëhesh, thoja futbollist. Ishte koha kur unë kisha emisionin digital sportit, merresha shumë me sportin, me kombëtaren që mori pjesë në Europianë dhe isha në ato ujra, në ato gjaknzecin që t'jep sporti, në ato gjaknzecin që t'jep sporti dhe thosha doja të jetë futbollist, ta ndjek nëpër stadiume, të bërtas Tomas golin e shëtut. Po ku ti, ndoshta janë lajtitje të prindërve të rinj këto. Po Lorenci Bashorti, çfarë ka dëshirat për Tomasin? A dëshiron? Ma mbështet dëshirën e futbollistit. Ai e ka shumë pasion futbollin edhe është një herë, dy herë në javë përveç palestrës luajm futboll me shokët, organizohet në stadiume, shkojmë shpesh për ndjekur skuadrat e ditë preferuara, Interin, Bayernin. Është e çuditshme se për shembull Lorenci është biznesmen edhe ata që të njohin ty personalisht e njohin edhe nga afër dhe shumë i suksesshëm në fakt, kështu që rozot edhe gjërat po ju ecin mirë edhe më mirë ti ju shkojnë. Mirë, po është çuditshme për shembull që në një vend si Shqipëria futbolli e dim të tërë që nuk paguhet, edhe arti është po ashtu i vështirë sepse nuk është vështirë që të paguash faturat me art dhe me. Nëse se ke marr vesh djalim është me pasaportë italiane, kështu që kështu që minimalisht në seri A. Do me thënë, pretendon dhe dëshiron që armia e Tomasit mos jetë në Shqipëri, këtë bëmë të thua? Jo, këtë nuk e dëshiroj, dhe se dëshiroj shumë që tjetë pranë meje. Po, mund t'i kërështë e ti, ande. Mi afton tjetë pranë meje, mund t'i e mund pranë ti, nuk e di. Mirë, më trego pak më tepër rreth festave të fundvitit. I lëm pas dëshirat e ëndrave të ardhmes. Edhe flasim çik çfarë ndodhi atë shtëpia jote që është realisht shumë e bukur, ka pasur dynja e tij. Faleminderit. Po hajde të një ditë, hajde të një ditë, pim një gotë verë, bëhemi, kam një verandë shumë të madhe. Tani bie shi për kur tapet koha. Do vi. Ta përdoj që do vi. Dua të di pak më tepër rreth natës së zhvillimit të viteve. Por shumë mua për herë të parë këtë vit më ndodhi që vitin e ri e prita në gjumë. Kurs këtë e bërë vakitë, më të fjeta për një mëte gjusë. Se ti isha i variantë që deri në 12 më të shpisë, pas e do të dilje dhe nuk dole do të dhe... Të shdo bëja, po. Ku që më fjeta gjumë? E kuptoj. Andi nga juve që bë? Unë nuk flej kur gjumë, edhe po të kem gjumë, betëm fakti që më përfshie ma ishë, unë jam si fëmijë lumtur, betëm fakti që është kjo atmosfera dhe është fest, edhe sidomos këtë vit që ai shumë mbyllën brënda, ai shumë qëndruam brënda mureve të shtëpisë, një arsye për të festuar edhe për të pirë, unë e kam shijuar shumë natën e vitit të ri, që më sakt duke filluar
që për Krishtlindjen e morëm rrugën për në Itali, për në Bergamo, tek prindrit e Lorencit, tek djerërit e mi, tek gjyshërit e Thomas, ndenjëm një avë atje, edhe kthejmë me datë 30 dhjetor, datë 31 pasaj festova në shpinë, se kisha shumë dëshirë që të festoja në shpinë, se e kam shpinë të re, këtë vit kam hyrë për erë parë, edhe ftova prindrit e mi dhe në fakt jam kam qenë ulur këtu ku jam tani në kratë djatë kisha babin dhe nuk e di pse më ka shijuar ai shumë ai vit i ri pranë prindërve ku mami Lorencin përgjithësi gatuan vinin vërdall rreth gatimeve unë me babin piva një raki aq të mirë një verë aq të mirë u kthim prapë te rakia nga ora 1 u bëm çik kështu ishte tipsi Ba, mbaj më që tema asaj nate ishte kënga Robi s'plaket kur vje mosha, Robi plaket kur do vetë. edhe tani kam disa ditë që rri dhe më shkon në mendje te ky refreni. Pastaj data 1, prap të ftuar në shtëpi, prap muzika se shkojmë nga shkojmë, kthehemi tek muzika te motive tona, pas koncertin e Vienës në Drek, në datë 2 ftuar për Drek tek të afërmit e burit, tek halla e burit, me datë 3 kisha ditëlindjen e djalit prap shumë njerëz në shtëpi dhe i thash Lorencit nga data 4-5 kur aqecia thash kam 4 ditë që e kam sufish. Kishte ka vojë çik lëvizja vet pastaj. I thash mirë që pash koncertin e Vienës dhe ndrova pak vegën muzikore, se kam 4 ditë më shurdhoi veshët nga klarineta. Por që O zot, se unë jam edhe përmetare me origjinë tani, nuk mund shoh shumë opera dhe koncerte. Dikuj, po mjafton një herë në vit. Bëj shaka, por realisht jam kur i thon të mbetemi kështu siç jemi, jemi mirë kështu siç jemi, mos kërkuar të tjera gjëra, se në këtë periudhë kaq të zymte dhe kaq të mërzitshme me të gjitha gjërat që ti dëgjon edhe brenda familjes apo fisit tënd, po edhe jashtë mërzitesh, e kupton? Dhe ishte pikërisht nata e duhur për të përcjellë një vit të mbrapsht, edhe për t'i thënë faleminderit një vitit të ri, edhe bicikleta aman, më shëndet. Më shëndet. Se po bëj tani kështu si po bëj si plakat e lagjes. Jo, mos po shplaka, po gjithmonë kemi patur, i kemi parashikuar njerëz që thoshin shëndetin të kesh, se kemi qenë njerëz profesorë tonim. Po asë shëndeti është, po bëjmë lek. Po ama kuptuam. Unë jam bërë kështu, shëndeti. Ose kur doli në mod shëndet e parë, more shëndet, more se as parë, s'po hyn gjë kundi tani, shëndet. Mirë, lëna vaksinën dhe bësh kur të vi mundësia? Jo. Ua, nuk e mendova fare. Më falni të gjithë ata që me zipo e presin. Për dy arsye, e para njëre përkthyer në personale, në vetë pare, dhe nga ato që kam konsultuar si me mjek këtu, po edhe me mjek jashtë, ata që sa po e kanë kaluar, kanë atë imunitetin e duhur për të përballuar disa muaj dhe për t'ia lënë vazhdon e vaksinës disa njerëz që do kenë vërtet nevojë. Pak të më shumë mjeku Sulçe Bej në intervistën e tij thotë kush e ka kaluar ta marri pak më qetë dhe më shtruar. Dhe së dyti unë nuk jam shumë besuese, të më falin edhe mund gjykojnë para gjykojnë ku diun më shaj. Unë nuk jam shumë besuese ndaj vaksinave. Unë edhe vaksina në përgjithësi edhe vaksinat e djalit unë i kam bërë në kohë të shtyra. I kam lexuar, u lumtuar nga ato nëna që rrin gjatë në internet me pa efektet anësore, dytësore. Për shembull vaksinën e një vjeçit ja kam bërë goxha me vonesë, ajo vaksina që ka shumë debate dhe polemika që është vaksinë që cilë smundje të tjera, ka efektet të tjera të forta anësore. Se kjo vaksina jam pak e stepur, si shumë njerës besoj se për një kohë shumë të shkurtër, kam lexuar që vaksina duan minimalisht një dekadë për të konsoliduar edhe për erdhi shumë shpejt, pastaj më thonë erdhi shumë shpejt se e gjitha ishte laboratorike dhe gati e kishin këtë vaksinën. Jam shumë konfuze, por derisa të qartësoj trurin tim edhe veten time, do t'i jap kohë vetes që ta shtyj sa më shumë vaksinën. Bukur, Elona Dura, unë jam i bindur që unë dhe ti po të rrim të flasim me njëri tjetrin, zona mjafton të një përjetësi. A më pse do e mbyllur tani? Po do e mbyllur të ka që kam. Pa ja, ja, më bëjt dhe ca pyte tjera. A të bëjt ca pyte nga ato që kam qefon? Apo ja.
Se i bën edhe në orar drekës ato publicitet. Si kam bërë fare, në fakt mund të jesh ti i pari personazh që po më kërkon, po nëse s'doj lëmë kaq. Jo më jo. Se ato thash unë sa që ka urcuar Kelvin duke bën nga këto pyetjet. Kam shumë pyetje që mund të bëj nga ato, po le ti lëm për një herë tjetër se edhe minutazhin e kemi. I lëm për një herë tjetër se nuk më shkon dhe me veshjen tani këtu good girl me dy drer mes mund të jem pak më të ndjem pak më seksi. Po ishte po gjatë kontrast në fakt të flisim për seksin këtu, po gjithsesi e lëm pas. Edhe uroj që ti jesh mirë ona, ti jesh shumë mirë që ti e meriton vërtet sepse je vërtet njëri shumë i mirë. Faleminderit. Po uroj që ti jesh i lumtur, të përqafoj. Faleminderit, faleminderit shumë edhe që profesionalisht të ecin gjërat ti ke planifikuar dhe siç ti dëshiron. Faleminderit shumë. Edhe do doja që një ditë të isha aty në studio me ty se patjetër. Jam edhe më rahat kur flet kështu sy më sy, ëh. Tjetër gjë kontakti me këto kufjet, kamerat që kanë. Ja do marrin fund besoj këtë vit, do marrin fund edhe kamerat edhe gjitha ato gjërat e pandemisë që na isolli na bëri të takojmë jetë virtualisht gjithkohës. Faleminderit shumë, Roma, të dua shumë. Të fuf. Me too, ciao, sukses të gjithëve. Bukur. Mirë, lëm pas Elonën edhe gjithë karizmën e saj në fakt edhe gjithë pozitivitetin që transmeton gjithmonë kur është pjesë e çdo emisioni televiziv. Edhe do shkëputemi tani sepse kjo është gjithçka që përgatitëm për kënaqësinë tuaj dhe tonën. Sigurisht do shihemi nesër, deri atëherë bëfshi çaj. Ciao.